E, dini që këtu kemi pa të bukur shumë probleme me rasin e gjirimit, sepse ka qenë periuda kur këfori franceze kanë siguru urën edhe u shdash me marë leje në mëngjes shumë herët, pa uzu pjesa veriore e sërbëve, edhe kemi pa të snajperista nga ana veriore, ku kemi qenë të rrezikum në çdo moment me na gjujt, edhe na kanë jap ku këfori francez për 20 minuta me bugjirimin a me ndërprej. Sepse kemi qenë shumë të rrezikum dhe një emision që është majtë në TV Mitrovic, ju në kyç pjesa veriore pse kam provoku këngëtar të shqiptar dhe kënë bugjirime në urë dhe keni potencu, do me thonë ka patë për klasje. Po. Të asaj kohë. Edhe po flasim për vitin, për cilin vit saktësisht, për cilin periudhë saktësisht? Për zotin do të me konë dikon 2003-2002 aty dikon. E di që 2004 sështë, se këtu është para se me linë Delona. Gjithë shka lidhje me fmit. Po i lidhë shumë i majtë me anë, se jo me majtë me anë ndrësh. Po mirë, interesante kërë është e vetëm pas ka që ka shumë vitër. Pas ka shumë vitër, ava, me do flok, me do sy, me do... E në stil krej tjetër, po. Sikur sot të kështë pas mundësi, për të paracit vrak njëjtë, me qëfar të thonë është që paracit pikrështë kështu? Qështot njëjta, isha paracit veç s'ku mujtë me konë qasë e dopë. S'kisha mujtë me u paracit shumë e dopë, si aty. A ka qenë shumë in, apo ka qenë diçka që ke portë? Jo, onë e kam qenë e dopë gjithë. Po, do me thonë kështu. Do me thonë gjithë mund kom qenë shumë e dopë. Kë stili i mbajtjes vetullave, me i kapet, flukve, se ka qenë shumë in. Shumë in? Po. Realisht në këtë kohë majtë dhe Telebingo, ka qenë Ganja, Prizirja, e cila ma ka sugjeru, hes t'i bëjt flukt, edhe i kom thonë po vi. Kujja kohë merë ka ajo pjesë me mi bo, po pata që ndru. Po është interesant, Lora, ju ke qëndru shumë. Po nuk kanë qenë të shtume, kanë qenë gjithë flukte mija dhe ajo i ka punu. Andjeve dhimbje. Pak, jo shumë. Jo, se ka qenë veç pjesa e si për me, jo të gjitha se më shkak të i ke problem kokën ku e qëtë në jasë të kjo pjesa këtu bukër dhemke. Diçka që na bje në sy është ngjyra e flokve që nuk e ke ndryshuar vitet tona. Ose të pak të dominon e barda. Luj shumë pak me flok, aden i qes do ngjyra, po së në shumë vetën pas që nuk duke si me koni në divet tjetër. E dhe apet i këthena ngjyres barda. E barda se e barda. E barda se e barda. E rrëthuar në botën e paras, aty ku jeta e një bankjere... Ma se kretu më duke në që janë të mjatë. Shumë shifra, shumë pare, shumë dokumente. Kalkulime ndryshme. Shumë kalkulime. Shtrot vytja natyrë shumë, ku shë menagjën kuletën ose financat e shpis t'juj? Në pun, menagjëj onë, në shpe, arbene. Zdu t'lodhëm edhe në shpe. Merë një pjesë, po mendej, merë një pjesë, me siguri që është e përbashkët, por merë një pjesë kështu në vendimet e përbashkët, apo gjitha ja kilën Arbenet? Jo, në vendime në gjonat e mdaja, po. Me të regu drejten, Arbenet e ka një princip shumë të mirë që ja vlerësoj shumë, që unë e ka një arë haroj me bo, nëse dhe diqka e ka po që është shumë e bukëri, ka po që të thët, e po është këto, që po mendon, a shkoj ta marë, që më bënë shumë e atë shko mërë, mëse lezë, mëse pëta mërë dikush dhe se gjenë, a kuptan. Po për shambë odone ku shod diqka unë pëlqen, e marë, e blej edhe, u kry, ku shko një shpetha me, që shkjapë ju pëlqen. Që Elona më thët, me mami në zdume dojnë, se boni shkova, ka pjesë e kuzhinës, mami jetë të gjanat e kuzhinës me i pje. Pjata, gota, gjanat tjera. Edhe veç më ka përkrajtet, e se që të mësë shqyqa, se jetë. Dhe me thonë, kur dal me Elonat.